Të dashur miq, ju përshëndes, mirë se erdhët. Ja ku takohemi së bashku si çdo fundjavë tjetër, çdo të shtunë të diel në pasdita juaj. Sot kemi vendosur që të flasim pikërisht për një temë në fakt të bukur për shkak edhe të rëndësisë që ka dhe mbi gjitha mesazhet që përcjell, por nga ana tjetër edhe të ndihmave të konsiderueshme që ka dhënë. E kam fjalën këtu për nismën dhuro dashurie, e cila është ndërmarrë nga dy persona të cilët vetëm nëpërmjet vullnetarizmit, nëpërmjet dëshirës mirë për dhuruar dhe mbi gjitha për të bërë sa të pak lumtur familjet të cilat kanë vërtet nevojë, kanë krijuar këtë nismë e cila nga ditën e ditë jo vetëm që po rritet, por mbi gjitha thashë edhe një herë po ju vjen në ndihmë shumë familjeve. Prandaj unë doja shumë që të prezantoja edhe të ftuarit, është Ilir Hoxholli, nismetar i kësaj nisme të tetë rëndësishme. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ardit Bilani, koordinator, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Thashë edhe njëherë është një nisë në fakt që është krijuar vetëm nga dëshira e mirë dhe nga vullneti për të bërë diçka. Kur lindi si ide dhe pse morët këtë iniciativë e cila në plan të parë nuk është të duket kaq shumë e thjeshtë? Po e marr fjalën si mik, për arsye se jo për nga rëndësia, sepse rëndësia i takon Zotit shtëpis, megjithatë dihet tradita që ka Shkodra për mikpritjen, edhe po shfrytëzoj këtë mikpritje për me foli pari, duke normalisht duke marrë dhe lejen. Nisma në përgjithësi lindë edhe me natyrshmërinë që ka njeriu. Në përgjithësi jam rritur në një familje që e kemi pasur përmirësinë që në kohë më përpara, edhe në kohën e diktaturës jam rritur në një familje me pjesën e besimit, ku pak a shumë domethënë kemi kultivuar këtë pjesën e bamirësisë. Me kalimin e kohës, situata duke parë dhe gjendjen ekonomike të shumë njerëzve, lindi ideja për të krijuar një nismë e cila në gjendet në Facebook nëpërmjet dhuro dashuri. Ashtu dhe Arditi ka një nismë shumë interesante në Shkodër, që është nismë përpjekje. Dhe arritëm në një pikë bashkëpunimit të dy bashkë, pasi Arditi ka njofjet në Shkodër përse i përket database-it familjeve në nevojë. Ka rritur shpesh, unë kam ndjekur nga larg fillimisht se çfarë ka bërë përpjekja në Shkodër. Është një nismë sa simbolike, por aq edhe e nevojshme për njerëzit, pasi mbi të gjitha bamirësia është pjesa më e bukur ku gjithë secili që e provon qoftë një herë, do dëshironte të merrte pjesë përsëri dhe të vazhdonte atë gjatë. Ai që duron merr më shumë se sa ai që merr. Fakti sepse ti fillon të mbushesh si nga pjesa shpirtërore, ti fillon të vlerëson ato arritje që kanë në jetë, ti fillon të vlerëson nëse je në moshë adoleshencës ose në moshë të rinisë, ti fillon të vlerëson atë çfarë prindrit kanë bërë për ty, dhe kjo është masa e parë dhe një lloj lumturie që ti ndjen për atë çfarë ke arritur, sepse në fund fare, nëse duam të ndihemi mirë, nuk mund ta krahasojmë gjithmonë veten me lumturinë që kanë disa që të paktën mund të kenë vënë shumë pasuri dhe ti fillon ndihesh duke bërë shpirtin tënd lakmitar. Po, në fakt Ilir, do doja pyesja, në momentin që të lindi si ide që të nisësh këtë, iniciativa ishte u iniciove nga ndonjë familje kaq shumë e varur përveç asaj që theksuat trashëgimisë familjare dhe ndjenjes le të themi burimit të brendshëm. U iniciove nga ndonjë familje që pe vërtet në kaq nevojë dhe të lindi një lloj ideje se un kam përshtypjen se kjo lind më tepër edhe si një nevojë shoqërisë shqiptare, pasi ne kemi treguar shpesh që si popull ne jemi bamirës. Por ashtu si dua të falenderoj televizionin Rozafa që na dha mundësinë duke na ftuar në këtë emision. Mediat kanë një rol të jashtëzakonshëm, ku dhe tema të tilla, pavarësisht se në pamje duken sikur nuk kanë shumë audiencë, sepse shoqëria ka rënë në një nivel që mbasi kërkon skupin për t'u ndjekur, dhe mbasi sot mund ndjekësh personazhe ku më tepër e bën shoqërinë për të qeshur, dhe identitetet e tyre janë pak të çuditshëm, por bamirësia është halka kryesore ku shoqëria shqiptare ka mjaft nevojë, dhe në mes dilemës, sepse shpesh herë ne kemi bërë bamirësi të fshehura, për arsye edhe për të qenë më i qetë shpirtërisht, për t'u larguar asaj pjesës publicitetit që ngaherë shikohet si një mënyrë për të marrë famë ose për të marrë disa like në Facebook, por nëse do ta shikosh për përpjekjet dhe sakrificat që ka për të bërë një bamirësi, ato like janë komplet të pavlera përballë mundit dhe sakrificave që ke. Ajo çfarë më shtyu është që duke arritur të fillojmë me pak
gjërat vogla, sot kemi arritur që të fillojmë të shpëndajmë me tonë për familje, numrat e familjeve në fushatat caktuar rrin 40 deri në 50 familje në një aktivitet caktuar, çfarë nuk është zgjidhje, kjo nuk është zgjidhje përfundimtare, askush nuk mund të pretendojë se mund ta zhduk varfrin, por me sa mundemi mundohemi ta zbusim atë dhe të fillojmë pak a shumë të jetojmë me hallet e njerëzve, sepse neve mund të gjendemi përballë një personi i cili në pamjen e jashtme hallet e problemeve të jetës mund ta kanë sjell atë që të jetë në një nivel që mbase tek shumica e njerëzve mund të krijojë një lloj distancimi prej tij, po ai mund të ketë një histori shumë të bukur sesa neve, mund të ketë shumë gjëra që neve i kemi përjetuar në familjet e tyre që bëjmë vizita, ku përveç ushqimeve apo veshjeve apo të batanie dhe gjërat e tjera që ne ja u çëm për ndihmë, sinqerisht historitë e tyre janë shumë herë mbase edhe më të bukura se tonat. Tu që mbi të gjitha ne duhet vlerësojmë pjesën e njerëzit, sepse jetojmë në shoqëri ku gjithsecili sot ne mund të jemi mirë, por nesër mund të jemi ne ata që kemi nevojë që dikush duhet na shtrijë dorën. Dhe kjo gjë zakonisht ndodh me moshën e tretë, ku në Shqipëri kanë filluar edhe disa nisma, në Tiranë kanë filluar edhe disa nisma interesante të hapjes mencave sociale për një përkujdesje të moshës së tretë, ku asnjëri nuk mund të jetë i garantuar se çfarë mund ndodh me ty më pas. Mirë, po në momentin që ti krijon një shoqëri të mirë, të paktën do të fillojnë të prodhohen elemente shoqëri që nëse jeta jote nesër do të jetë e vështirë, do të jetë dikush tjetër që do të zgjasë dorën. Ardit, ne jemi takuar në fakt në disa raste me nismën përpjekje, e cila në fakt ka patur në fokus disa familje, por sa vështirë është veprosh në Shkodër? Si çdo fillim do të thonë ka pas ato vështirësitë e veta. Si pjesa për më evidentu familjet e varfna, si pjesa për më gjetë fonde, por sikur e tha Lajliri, do të thonë që ka kanë ndihmë shumë e madhe mediat. Se njerëzit kanë fillu mu sensibilizu, në kanë ardhë dhe mesaje, jo në Facebook, në kanë kontaktu, dhe më hanë, edhe në kanë letësu atë punë, dhe më hanë punën e pëmirësisë. Kjo përsoj për këtë fillimit, më ndaj në avash-avash morët rrugën, dhe më hanë rrugën e vetë që të shi kena fillu me dhe bashkëpunimi, se më hanë me i lirin, me disa biznese, që në kanë lillë në është një support për çdo muaj, dhe mënë. E një taka u së letë. Edhe a letësusë, më hanë i fje. Elira, është të vështirë të eqesh pasi i the edhe njëherë që familjet varfra, ka sa duash, nuk është kjo ndoshta dhe mënyra përfundimtare, por është një ndihmë. Dhe pak të matë qëfar kemi konstatuar edhe, le themi në atë qëfar ju keni publikuar në rrjetet sociale, ndihmat dhe të ardhurat, le themi, kanë qënë të konsiderueshme çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, keni qënë pranë familjeve në nevojë, por sa vështirë është? Sinqerisht e kam menduar më të vështirë. Kjo ka sjellë edhe rezultatin pozitiv që na e ka lehtësuar goxha. Fakti është që këto lloj nismash janë thjesht vetëm një hallk lidhsen nëmjet njerëzve që duan durojnë dhe njerëzve që janë në nevojë. Kjo do të thotë që ka një transparencë maksimale, 100% që donatori vjen bashkë me mendimat dhe neve thjesht e çojmë atë në familjen e nevojë. Dhe kjo e ka rritur masën të lartë të besueshmërisë, sepse në fund fare, domethënë, ne jetojmë në një shoqëri ku nuk po themi se përjashtohemi nga pjesa ku dëgjojmë historitë mashtrimit, korrupsionit apo dhe gjërave tjera. Por momentin që vetë bamirësi ushqimet i blen vetë, i çon vetë tek familjet nevojë, dhe kjo është një nga anët më pozitive. Pastaj do të sjellim për shembull një shembull që ju mbase nuk e besoni, por njerëzit kanë nevojë të japin. Është një lloj si ai profesori i cili ka akumuluar dijen dhe imagjinoni domethënë sikur dilte një para një auditori i cili kishte mbyll veshët dhe nuk do t'ia dëgjoj. Dhe ai ka nevojën që ta shpërndajë atë. Në njëjtë gjë ndodh me shumicën e njerëzve të cilët kanë arritur të kenë domethënë një jetë komode, por ka momente kur ata vërtet i kujtohet të kaluara e tyre, si mund të jenë nisur, mund të kenë qenë vetë në atë gjendje, ose ka momente të cilat ata i ndjekin nëpërmjet rrjeteve sociale, i ndjekin nëpërmjet medias, na shkruajnë më njëherë në inbox. Kemi pasur raste të ekipeve të futbollit, siç ka qenë për shkak të përpjekjes së ekipit të Vllaznisë. Kemi pasur neve raste me ekipin e Tiranës, kemi marrë përsipër dhe një rekonstruksion shtëpiash, kemi marrë përsipër raste mjekësore, kemi marrë përsipër njerëz të cilët nuk kanë pasur mundësi të ecin, i kemi protezuar duke vendosur atyre proteza,
Por qëllimi jonë ka qenë që jo thjesht për të vendosur një protezë, në rastet që neve kemi vendosur për të vendosur një protezë, kanë qenë më prioritet, kanë qenë rastet cilët ata pas vendosjes protezës ose janë vetëpunësuar ose kanë gjetur një vend pune. Që do të thotë që ti mund të bësh një bamirësi, që ajo mund të ketë një vlerë caktuar, mirë po gjatë 5-6 viteve që ai punon, duke u bërë ti shkak ajo bamirësi mund të ketë në vlerën e saj në shumë fish. Mbi gjitha, i heq një person i cili normalisht do të ishte gjatë gjithë kohës që shtrinte dorën në shoqëri, dhe ti e bën atë ta integrosh, ta sjellësh atë afër njerëzve, duke mos e patur më barr, ku ai gjithmonë domethënë do të priset më nga syt nga shoqëria. Më tepër, prioritet në familjet që ne ndjekim janë në familjet të cilat kanë kryen familjarin invalid, pra në pamundësi punësimi, për të mos ushqyer dhe për mos ta kthyer bamirësinë në një mjet dembelizmi apo një mënyrë ku njerëzit fillojnë të përfitojnë, ose raste për shkakun kur kemi të bëjmë me fëmijë etim, ose raste të rasteve të smundjeve, pra në asnjë lloj mundësie ata nuk kanë mundësi punësimi. Në raste ne shikojmë për shkakun që kemi të bëjmë me familje, i cili normalisht nuk e kërkon punën, por e ka zgjedhur si sistem në menjëherë largohemi, pasi bamirësia në vetvete është një shkollë edukimi, pra ata që japin, por kurseci nuk kthehet në një shkollë çedukimi, pra ata cilët e shikojnë si formulë dhe lypin apo mashtrimin e kanë bazë të jetës. Pra në për çdo familje ne ngrejmë filtra, të cilat i verifikojmë. Nuk nisemi në mënyrën e gjetjes familjeve, kemi të bëjmë me familje të cilat i marrin nëpërmjet databaseve të pushtetit lokal, por edhe atyre pastaj i përdorim përsëri filtra duke bërë një vizitë më përpara për të parë vërtet nëse gjendja e tyre, nevojat e tyre janë emergjente. Thash edhe një herë që shpesh qëllojmë përball njerëzve që bëhen skeptik dhe thonë po nuk është kjo zgjidhja. Kto jeni edhe me që pushojmë edhe disa inserte? Ky është aktiviteti i sotëm në shkollë. Me djem po në Shkodër, domethënë kanë qenë në postrim me djem të përpjekjes dhe me vajzë dhe me djem të ardhur nga Tirana. Është një lloj solidariteti, jo se ne nuk kemi varfëri në Tiranë që duhet vim patjetër në Shkodër, por realisht në mënyrën po nëse do t'i kapim në rrafshin e varfërisë, dihet që rrethet e kanë pak më të lartë dhe aq më tepër që them drejtën në përgjithësi në rrjetet sociale që kam ndjekur, më pëlqen mënyra se si Arditi e kanë ngritur punën e vet në Shkodër, është një punë me super sakrificë, pasi kam përshtypjen që në Tiranë është pak më lehtë bashkëpunimi me bizneset. Bizneset në Shkodër kanë është më hapur. Bizneset në Shkodër kanë një lloj, kam përshtypjen mbase mund të flas, kanë një lloj tërheqje, duket sikur gjërat bëhen pak më në shqetësi, nuk ma domenja se nuk janë njerëz që bamirës, absolutisht, domethënë shkodranët kanë treguar gjithmonë veten dhe në përgjithësi të gjithë shqiptarët, sidomos në rastin e popullit të Kosovës ku ne hapëm dyert e shtëpive, kështu që është një popull shqiptarët, një popull bamirës, por sakrificat e Arditit unë kam ndjekur me vëmendje në rrjetet sociale dhe do kisha shumë dëshirë, domethënë dhe për mua e falenderoj shumë që na dha mundësinë që të bashkëpunojmë për në Shkodër dhe ky nuk do të jetë bashkëpunimi i parë. Në çdo lloj rasti që neve do të na shkruajnë dhe shikohet dhe vetë nga inserti, masiviteti që ka ardhur në rritje, djem dhe vajza ka nga Shkodra, ka nga Tirana, të cilët normalisht mënyra më e mirë që mund të jetë është që ne vetë shtrim dorën njëri tjetrit për sa jemi në këtë gjendje dhe ata që përfituam sot nga gjithë kjo aktivitet nuk janë ata që morën ushqimet. Kemi përfituar ne shumë më tepër, cilët unë kam të paktën tek familja e parë kur hyra, të them drejtën u shokova. Ishte një shtëpi që nuk ne u ngjitëm gjithë lart dhe unë zbrita poshtë duke thënë njerëzve që zbritni se edhe mund të shëmbej, edhe mund të shëmbej. Ishte një kishte një djalë me tmeta mendore, një nën e vuajtur që në ato momente është që ti më njëherë kthehesh dhe shikon veten tënde që i ke të gjitha mundësitë, falenderon Zotin për çdo lloj mirësie që të ka dhënë dhe ti dukesh sikur fillon një jetë të dytë dhe jeta vete jote ka një optimizëm, ka një lumturi brenda teje, çka gjithë sakrifica për të ardhur në Shkodër më njëherë do më thënë shumëzohet me zero për balla saj që unë kam marrë.
Ardi shon fakt që jo vetëm që shohin incertin, por edhe prej kësht sigurisht nga pamjet të cilët nuk janë as pak le të themi pozitive, por sa vështirë është nga ana emocionale, përveç se i jep merr kënaqësinë që dhurove diçka, por sa vështirë është sepse sigurisht që përcjellesh edhe me nota negative. U ndihmua për një periudhë kohë, por shoh që është një realitet i vështirë. Sa le të themi sa vështirë është në këtë aspekt që ta përballosh të emocionin negativ që përjeton kur shoh këtë gjendje. Fillimi ka pas ato problemet e veta emocionale. Për si se shkon e shef një, dëman, vizitën një shpi që në është ka pas për grifër, se lene ma me diskutu me pas ushime, ose që gëzohet që ka makarona, se më hanë, që kërë i thëmë kena shëqer, nuk gëzohet për si se shëqer nuk ka hetë këtë thata, kërën, gëzohen kërë marën vështë që ka ushime. Kjo të bën me të levi zemra në kuptimin emocional, por avash fillova të javu detyrë vetit, po më javu detyrë vetit që me bë kët si punë në kuptimin e mirë të fjalës, jo si ju më ndihmë me zemër, sepse fillon nuk e bën si duhet më ndaj në menaxhimin e punës. Nuk është zgjidhje mërzitje, nuk është zgjidhje çështja e tronit në depresion. U duhet më stërvit vetin për me kuptuesmën se kjo është duhet me bërë si punë, jo ma sa shpirtënore, për si se e lol vedin, doon. Edhe nuk ka dhe rezultate asë në menagjim, po asë në mirë marvajtjene e projekteve. Mirë më shumë negativitet. Ilir, për shumë, identifikoni një familje, ka të jetë nevoj dhe le themi ja keni vënë surin që do të mundoni që atë të ndihmoni me matë qëfarë. Si veproni, e nxjerrni në rrjete sociale, apo shkoni në biznese, si është? Shiko, aktualisht janë gati momentalisht që ne po merrem me Shkodrën, janë 4 aktivitete zhvilluara në degën e Dhuro Dashurinë në Vlorë, janë 5 aktivitete zhvilluara në Fier, janë kërkesa, kam të paktën për të gjetur 4 familje donatorëve të ndryshme në Tiranë, bamirës se donatorë është fjalë e madhe, po thjesht janë familjarë të cilët kanë vendosur të ndajnë disa ushqime. Thash edhe më përpara që kjo është një çështje e thjeshtë, për sa kohë ka njerëz mirë dhe ka bamirës, je një hallk lidhse ku i gjen nëpërmjet database-it, pushtetit lokal ose nëpërmjet njerëzve të cilët interesohen dhe na shkruajnë në faqen e Facebook-ut në inbox. Ka raste që ne nxjerrim familjet dhe ndihma e tyre vazhdon edhe për një kohë gjatë, unë të paktën nga inserti që ju nxorrët vendosëm që 5-6 familje neve çdo 2 muaj bashkë me Arditin t'i rikthehemi përsëri. Pasi nga ata nuk presim dot që çfarë, do të thonë, imagjinoni një nën e smur me një djalë me tmeta mendore, ku çfarë llogarie ose si mund të mendohet që kjo të punoj apo diçka tjetër dhe ku mund të jetë më mënyra e saj jetesës. Nuk mund të heshtim dhe nuk mund të qëndrojmë indiferent. Për sa kohë do të kemi mundësi që do të kemi njerëz mirë dhe bamirës, neve do t'i sjellim këta ndihma, do t'i sjellim këta ndihma nëpërmjet nismës Arditit e përpjekja, e cila dhe kjo edhe për të shmangur kostot e tepruara të karburantit për të ardhur deri në Shkodër, për të kursyer sepse në fund fare domethënë e gjithçka që është karburanti dhe gjitha janë kostot tonat personale, pra fillojnë sepse nga një herë shqiptarët është e qudichme, se bërmërsin e njofin vetëm momentin që duhet qojnë diçka, ndërkohë që harojnë që ajo halka për të organizuar është vetë vetiu një bërmërsi, dhe shpesh për shumë në batuta me smish thot, e mësë në fund fare thot, ti thonë ndërmjetë si më bënd, thot që e qonë, dhe aji nuk logarit do të për shumë që vajtja ime në Vlorë, ka kostën e naftës, ka shpenzimeve tjera, gjitha dhe kjo në vetvete është një bamirësi. Dhe fakti për ta kursyer këtë pjesë të bamirësisë, ne po mundohemi të në të gjitha rrethet të ngrejmë degët tona të Dhuro Dashuri, kurse në Shkodër fatmirësisht Zotit i kemi gjetur gati, pasi kemi domethënë njerëz që vërtet e kanë nisur ta bëjnë këtë me shumë dëshirë. Edhe për këtë do doja në fakt pyetje, Ilir, sa vështirë është për faktin se përveç se harxhoni kohën e përditshme, që është një element shumë i rëndësishëm që nuk ju sjell të ardhurë, po që prapë është bamirësi. Nuk ju sjell të ardhurë, përveç faktit që vetëm nëse mund ta përmendim që harxhohet, sepse sigurisht që përderisa ju keni marrë këtë nismë vullnetare, edhe fjala harxhohet ndoshta ju duket si
si e tepër për shkak se e bëni me shumë dashuri. Gjithçka është, le të themi, harxhim, shpenzim, gjithçka është dhe asgjë nuk është se fitohet. Si ja delni, se sa vështirë është kjo pjesa e menaxhimit? Hallat kur shkon nëpër këto familje, sinqerisht buron një forcë e jashtëzakonshme nga brenda. E kemi kaluar tashmë fazën e përfshirjes emocionale për të qëndruar brenda atij problemi, pasi janë dhe shumë familje tjera që do të kenë nevojë për ndihmën tonë dhe nëse ne fokusohemi vetëm brenda një familje dhe nëse ndjeshmëria jonë emocionale do t'i kalojë kufit, atëherë nuk do të kishim mundësi që të vazhdonim me familjet e tjera. Fakti është që neve po vazhdojmë me një ritëm shumë të shpejt, e kam pas ëndër që çdo ditë jetës time të kemi nga një familje në ta ndihmoj. Me ritmin që po shkojmë, domethënë se nganjëherë kjo veta e parë është e çuditshme, por që po shkojmë gjithë bashkërisht, po realizohemi që po kalojmë nga një deri në dy familje. Ka dhe bamirësi, cilat janë të fshehura, ku kemi raste për shkakun që bamirësi nuk do të bëhet publik, e ndihmon vetë personin, krijojnë vetë lidhje me njëri tjetrin. Ne mund të shkojmë në një familje cila ka nevojë për ushqime, bamirësi prezantohet, shikon që nuk ka të paguara dhe dritat, mund jenë borx, ja kanë prerë, i paguan dritat, merr vesh për një rast mjekësor, i blen ilaçe. Pash bamirësia, neve e kemi trajtuar në formën që neve mundohemi ta sjellim tek shqiptarët, ajo në vetvete është një shkollë. Sepse kemi shumë familje, të cilët vinë me fëmijët e tyre të vegjël, dhe nga kërkesat që kanë ata për iPad, për laptop, të gjitha thonë, o mami ku ti mbledhim pak lekë, t'ia çojmë bashkëmoshatarëve të tyre, pra është një shkollë, është një shkollë për rinin, e cila në përgjithësi e ka humbur respektin ndaj moshës së tretë dhe mbi të gjitha ndaj prindërve të tyre, edhe për shkak të një hendekut të pjesës diktaturës, pastaj të një brezi të ri i cili normalisht sot nuk ka ato vujtjet që kemi pasur ne përpara në rinin ton, ose në fëmirin ton më mirë, dhe këto fillojnë dhe rikthehen falendërues ndaj prindërve të tyre, çka kjo bamirësia në vetvete është një shkollë, të cilën mbi të gjitha ka një burim shpirtëror të jashtëzakonshëm që është një forcë, nuk e di, po unë mund ta quaj mbase magnetike, nuk e di çfarë ndodh me mua personalisht. Por nuk përfshihem më emocionalisht, por dua sa më shumë të kem familje të ndihmoj, dhe kënaqem që kemi pasur raste për shembull të një djali i cili nuk kishte të bënte transportin për shkak të një sëmundje që kishte të shkonte në shkollë dhe kjo situatë u bë mediatike në shi, në të ftohtë, e ëma detyronte ta merrte me karrocë, ta hypte nëpër autobuzat, ta zbriste, domethënë i vuajtje, kalvar vuajtje, çka po i sillte atij dhe dëmtimet, pasi ai nuk mund të ecte dot. Dhe pasi ja gjetëm fondin, isha bashkë, kam qenë bashkë me deputetin Biles Mesila Dodën, e kryem këtë lloj aktiviteti, ja siguruam atij fondin dhe mbaj mend në një mëngjes kur jam zgjuar, ka qenë një kohë shumë e ftohtë me shi. Dhe nuk e di pse përjetova një moment lumturie kur më kujtuaj fëmijë që thash këtu tani e ka mundësinë që taksia ta marrë ke shtëpia dhe ta çojë në shkollë. Pra është një diçka që unë nuk arrij dot ta shpjegoj pse ndodh, por sinqerisht nëse dikush për shkakun do të shpenzoj para për të kaluar në një pub ose një disco, kënaqësinë që ai ndjen në atë lloj pike, unë ta garantoj që i kam shumë fish, shumë herë më të madhe, duke bërë mirë të tjerëve, sepse ajo që merr ti feedback mbrapsht është e jashtëzakonshme. Është të duket domethënë sikur ti fluturon në ato momente nga urimet, nga uratat që merr nga njerëzit, dhe aq më tepër që ne kemi pasur raste kur shkojmë në familje që ata nuk e dinë që ne do jemi aty prezant, kemi hapur për kuriozitet, duke ne hapur ata vetë frigoriferin, dollapët dhe nuk ka pasur asnjë pikë ushqimi ose mund të ketë qenë ushqimi vetëm për atë ditë. Dhe imagjino domethënë çfarë gjendje psohet me ty që ti bëhesh kak që ata njerëz domethënë të ushqehen dhe të kenë mundësi. Dhe në database-in e familjeve të varfërisë ekstreme, neve e kemi praktikë që çdo 2 muaj u kthehemi përsëri. Më thon shpesh njerëzit që po pas 2 muajve çfarë ndodhi, i kthehemi prapë ushqime. Thon kjo nuk është zgjidhja. Okej, i them, sa ta gjeshni një zgjidhje, ai nuk duhet vdesi për bukë. Kjo është ne do të ndjekim në këtë moment një kronik, është përgatitur pikërisht sot me përpjekjen dhe dhurat dashurisë të cilët kanë qenë në Shkodër, një rrjet që po bëhet gjithmonë edhe më i gjerë. Ndjekim këtë kronik dhe do të rikthehemi sërish në studio.
Nisma dhuro dashuri nga Tirana në bashkëpunim me shoqatën përpjekje të qytetit të Shkodrës dhuruan këtë të shtunë ndihmë ndaj familjeve në nevojë në njësinë administrative post-trip dhe malësi e madhe. 40 familje në këto dy zona u ndihmuan me rreth 2 tonë ushqime dhe batanie. Koordinatori i Nismës dhuro dashuri, Leonard Agolli, dhe përfaqësuesi i shoqatës përpjekje, Gazion Rusi, premtuan për të tjera ndihmë ndaj këtyre familjeve dhe dhan apelin e tyre për sa më shumë vëmendje ndaj kësaj shtrese të shoqërisë. E rëndësishme është që kjo do vazhdoj për diri sa vazhdojnë të marrin frymë tjetoj njerës të mirë edhe duke ushtu për dita ta do shtohet aksioni, do shtohen ndimat për këtë shtres. Shu që ndajemi sot jo me fjalë të mira, me këtë familje, me këtë non, nuk ndajemi me fjalë mira, po ndajemi me premtime dhe premtime do t'i shofim ne se si do t'i mbajmë, si do t'i përmbushim. Iftaj edhe çdo organizatë tjetër, çdo person, çdo individ tjetër, çdo biznesmen që mendon se ka nevojë për me u diftu i gatshëm, për me ndihmu tjerët, për me u solidarizu me njerëzit që me ta man kanë nevojë dhe ne jena të e paku gjatë ditë mas ditit. Ndërsa dy nga familje që përfituan nga këto ndihma falenderuan organizatorët. Jo bëllë zëti mirë, jo arabi gjithmonë, se na urojmë me zemër tonë, se s'kena tjetër mënësive, s'ma urojmë me këtë zemër satë. Ku me ne izdim, një shime, ra, në bërë në bjen kretë. Të hjekon më në, me hjek uje, gjona, me që me hjekon, me kam nuj. As uc me vesh, s'kam lekur që e martun këtë devesh, ucisë që i jesh. Ndihmat u përqëndruan në familjet më në nevoj në fshatrat e njësis administrative post-trib, dërsa më pas t'ishtë rada e disa familjeve në malësi të madhe. Jemi rikëthurë sërish në studio, në fakt, Ardit, thasha dhe njëherë më përpara, ne jemi ndeshur dhe më përpara në këtë nisën në tëndë në Shkodër. Por më ka bërë shumë përshtypje që janë bashkuar klubi futbolit Vllaznia dhe ai basketbolit, me të mbajmë në disa ditë më parë. Vllaznia tek ne janë kohë gjatë gjithë kohës që nuk merë paga dhe mu bërë shumë qefi dhe isha shumë, le themi, entuziaste që ato ju bashkuan, një nisë me cile ishte vullnetare. Si u akurduat, si erdi Vllaznia tek ju, apo shkuat ju tek Vllaznia? Është vërtet kjo. Kryesorja është më në futbolistët e Vllaznisë, me ta më në është kanë heta problemet e tyne financiare me rogat, por që kanë i shpirë të malë, kanë i zemër të malë për me lëru, në hanë bile tamam, ata i kanë mlalë lekt vetë, mëse që i kanë mlalë lekt, nuk po dishin me në kuptimin e mirë të fjallës, s'po dishin me menagju, edhe fol me. Kena bërë dy aktivitete me Vllaznin. Aktiviteti i parë ka kënë me Endri Vrapin, me i futbolist për e Tiranit. Kena nimu disa familje në Laqin e Vardajsit, ato familje që jetë oshin tërnite, që ishin në gjene skandalozës me kushtet ku jetë oshin. Edhe aktivitetin e dytë të Vllaznisë kena bërë para pak kove, në është një muj ka, të një familje bajagje e varfë në Allajo në Kosmaqë. Mandajnë mësi i hypë me këti kalvarit dhe më hëndë me Vllaznin, kina bërë basketbolin edhe me basketbolin e Vllaznis, me taekwondon e Vllaznis, të shqipresim edhe i basketbolin besaj pun disa pak diqë edhe me volleyballin e Vllaznis. Zakonisht kanë kanë gjithmonë gatshëm, sepse e kanë shpirtin ma të malë se gjithë të gjatë. Se sa, le themi, gjepin që kanë. Ilirë, në Shkodër jemi shumë vëdishme, më ndeshme, gjithë ditë ka shumë familje të varfra, shumë duhet thënë, jo vetëm në Shkodër, por kryesisht edhe në rrethinat e saj, akoma më shumë në fshatra dhe njësitë administrative. Cili është deri në këto momente, ndoshta nga gjithë këto eksperiencët tua, deri në këto momente, rasti që me të vërtet ka qënë, jo le themi në kushtet mirueshme, por te jetë mirueshme që ty të ka bërë ka shumë për shtypje, në cilin qytet? Shikon, apo le themi në cilin qytet në kishë më frekuente? Unë kam kohë që mere me bamirësin, në ratë parë, eksperienca dhe më thënë ka përmbi një vjeçare që unë e kam parë thuaj se, ose e kam prekur thuaj se plëm për plëm Shqiprinë, ka është zona e Dibrës, ka problematik, Shkodra të pak të në 2-3 familje ishin që kur arrim të themi neve që ishin vërtet në varfëri ekstrema, ata e në vërtet dhe më thënë në kushte ekstreme. Vlora
ka të tilla, domethënë pak a shumë në përgjithësi rrethet kanë, edhe Tirana në vende të caktuara në periferi ka këtë problematik. Ajo që është më kryesorja është për shkakun që ti bëre një paralelizëm me lojtarët e Vllaznisë, të cilët nuk kanë marrë rrogat, por un kam përshtypjen domethënë që askush prej tyre nuk ka ngelur tek pjesa e ushqimit, që do të thotë ajo është ana profesionale që një rrog me çmimet me shifrat e caktuara tyre, por zemra e tyre shumë e madhe. Dhe varfëria që shikoj në periferinë e Shkodrës është alarmante, tronditse. Do duhej patjetër një sensibilizim me gjithë bizneset apo me njerëz që duan të durojnë. Ka një lloj ndryshimi të situatës në Shqipëri, të paktën për një viti ku unë ndiem me fat që kam qenë nga nismëtarët e shumë nismave të bamirësive dhe ndiem me fat që shumë të rinj tashmë i bashkohen nismave të cilët ne kemi ngritur me mund dhe është një shenjë pozitive që ky vend ka mundësi të ndryshojë për mirë. Mbase nuk është produkti që mund të merret sot. Shpesh njerëzit thonë për shembull që këto janë detyrat të bashkisë, janë detyrat të qeverisë, por kjo nuk është zgjidhja, pasi në qoftë se bashkia e ka lënë pa bërë detyrë, pasi qeveria e ka lënë pa bërë një detyrë, është shumë lehtë të drejtosh gishtin nga institucionet, por është më mirë ta drejtosh nga vetja, sepse në fund fare është një shprehje që çdo popull meriton qeverisjen që ka. Në momentin që neve jemi indiferent ndaj njëri tjetrit, edhe qeveria është indiferente ndaj neve. Në momentin që ne do të jemi bashkëpunues me njëri tjetrin, dhe qeveria ndrek trendin e një populli. Dhe nëse shikon që në bamirësi ka më shumë vëmendje nga populli, do të jetë vetë po qeveria për shkak të votave dhe të politikave tyre që do t'i afrohet. Pra, po nuk ndryshoj gjendja e popullit, nuk ndryshoj dot as qeveria, sepse në fund fare në formë batute nga thesi me patate nuk mund nxjerrësh moll. Ne jemi ata që i votojmë, ne jemi ata që i nxjerrim. Kështu që në këtë lloj pike, varfëria e Shkodrës nuk është në radhë parë përgjegjësi për mua e bashkisë, pushtetit lokal dhe qeverisë, por është vetë jona. Në momentin që ne do të jemi shumë pranë njëri tjetrit, do të garantoj që institucionet dhe gjithçka tjetër do të garojë në këtë lloj drejtimi. Dhe nuk do ta shikosh që të harxhohen para, pavarësisht se kultura apo diçka tjetër, ekspozitat kanë vendin e tyre. Po do të shikosh që fondet do të kalojnë më tepër, do rriten hapësirat për fondet e bamirësisë dhe gjithçka. Shqipëria është e turpshme të ketë varfëri, pasi është një vend i begat, është një dhuratë, është një dhuratë nga Zoti që ka një vij bregdetare të jashtëzakonshme, ka pasuri minerale, ka njerëz shumë të mirë. Dhe fakti që neve gjendemi në këtë lloj gjendje dhe kemi njerëz varfër është ajo që duhet ndryshojë në këtë vend, janë vetëm njerëzit. Dhe shpesh neve kthejmë syt nga të huajt për të na ndihmuar. Bindja ime është që në rast se neve nuk do të ndihmojmë vetë njëri tjetrin, këtë vend funfare do ta bëjnë shqiptarët, sepse historikisht, domethënë sa herë që ne kemi kthyer syt nga të huajt, gjithmonë kemi ngelur në këtë lloj niveli. Jemi ne që duhet ta ndërtojmë, nuk janë, un jam kundër biles bamirësive që vijnë nga shoqatat nga jashtë. Qofshin këto të çdo lloj bote, daç muslimane, daç pjesës katolike, jo se nuk janë të mirëpritura, por nëse nuk na buron nga vetëni që të jemi neve ata që minimalisht në rast se ti do të thuash për shkakun që unë e kam një hall, të paktën në si ndihmëri njerëzore unë do ta dëgjoj dhe ta ndjej se çfarë problemi ke ti. Indiferenca ka qenë shumë problematike. Po thyet, po kthehet një trend në rrjetet sociale, rini, pa fund, që hapin nisma, që qojnë ushime, dikush thot, kjo po bëhet në trend, kjo po bëhet në show, dhe unë them një përgjigje shumë thjesht, okej, le të jetë show për mendimin tënd, ndërkohë që sakrificat janë aq të mëdha sa që në shpesh biles në për aktivitete të cilat unë i organizoj dhe nuk dal fare në foto, sepse nuk më intereson fare pjesa e publicitetit personal, më intereson nisma që të vinë sa më shumë të rinj. Por në fund fare, nëse dikush është skeptik dhe mendon se është show, themi okay, bëj dhe ti show, por çoj ushqime të varfër. Në fund fare, të ushqejnë ata, se më pas do ta kuptosh që nga show do të kthehesh në një njerëz shumë më mirë për familjen tënde në radhë të parë dhe për gjithë shoqërinë.
Ilir, kush duron më shumë? Personat e thjesht, bizneset, njerëzit e njohur, kush janë ato cilët janë afruar më shumë? Unë kam provuar të gjitha kategoritë. Njerëzit e është më tepër për të arritur nismën dhe për të krijuar një lloj trendi janë njerëzit personazhet publik, por që normalisht në përgjithësi pas atij dhurimi nuk është se ndjekin më pastaj një trendi ose ka për atyre që kanë ndryshuar dhe mënyrën e jetesës, ka dhe për atyre që kanë ndryshuar dhe publicitetin duke i shërbyer për mirë shoqërisë, por ai ka dhe pjesa më e mirë është janë njerëzit e thjeshtë. Ata janë që, do të thënë atë shprehjen popullore që as nuk kanë, as nuk i mbarohet. Ndoshta dhurojnë më pak, por e bëjnë më shumë. Jo, nuk dhurojnë më pak, dhurojnë shumë më tepër. Në rast se do t'i kthehemi me statistika, njerëzit që po themi kanë kushte normale jetese, lejo të të them që njerëzit e thjeshtë ku ne i marrim dhe i shoqërojmë për këto familje derdhin lot dhe sinqerisht qajnë bashkë me familjarët, kanë një ndjeshmëri tepër të lartë dhe janë njerëz që sinqerisht është pjesa më e mirë që ka shoqëria. Në përgjithësi atë që duhet ta kishin bërë, që duhet ishin politikanët, sot po e bën njerëzit e thjeshtë, aq më tepër që un jam shumë optimist, sepse siç i patë edhe vetë në insert, domethënë në rastin e Shkodrës, por edhe në vende tjera, rinia është ajo që po e përkram më tepër nga të gjithë. Dhe në momentin që un kam rinin me vete, un nuk mërzitem kurrë, sepse e di shumë mirë domethënë që kjo rini nesër do të jetë produkt ku do të jenë prindër, do të edukojnë fëmijët me këtë lloj bamirësie, dhe në fund fare domethënë në Shqipëri nuk duhet lejoj që 2017-ën e më pas të ketë njerëz që të nuk ngopin dot barkun me bukë dhe mund të shtrihen të uritur ose të ngryshen apo të kthehen të uritur. E sheh këtë edhe si një shenjë pozitive Ilir edhe për të ardhmen, ashtu siç në fakt edhe theksuat për të ardhmen e këtij vendi që rinia nuk është se po minimizon këtë shpirtin human apo qeshjen e bamirësisë. Rinia po fillon të kuptojë që jeta nuk është vetëm pap. Jeta nuk është vetëm pushime, por ata kanë filluar të kuptojnë tashmë që kënaqësia që merret në një moment durimi është shumë herë më e madhe se atë që kanë marrë, domethënë në pub dhe në disko, dhe ne shpesh në biseda që bëjmë me ta thonë që kemi qenë pub, kemi qenë disko, nuk e kemi ndier kur kënaqësinë, kur kemi dhuruar, kur kemi parë, shikoj është një ndjenjë shumë e çuditshme. Ti i dhuron dikujt që nuk e njeh, nuk ke interes. Dhe të duket është një ndjenjë që ti ku shkon në shtëpinë tënde, mbas atë fëmijë apo atë person që e ke ndihmuar, mbase mund ta kesh harruar dhe si pamje, sepse rutina, por mënyra e bamirësisë për ta nxjerrë tjetrin nga rutina e përditshme, nga ato e vën shpirtin më të mirë, e largon atë ndaj lakmisë, e largon atë ndaj cmirës që kemi ndaj njëri tjetrit. Dhe kur ti shikon atë që ka më pak se ty, po është më falendërues. Në momentin që ti brenda rrethit tënd shikon vetëm ata që janë më sipër se sa ty, ti fillon të bësh lakmitar. Pra çdo njeri është si një lloj pushimi kur ti fillon të ristarton. Pra përditshmëria në një moment të caktuar, puna të gjitha, në fund fare vjen në një moment fundjavës, ti mund të marrësh familjen, dalësh për të ngrënë një drekë. Më ndodhe për dikë, një herë në muaj ose një herë në 6 muaj për dikë që nuk ka. Sikur çdo shqiptar të mendonte një herë në 3 muaj për një familje të varfër, sot nuk do të kishte asnjë të varfër në Shqipëri. Në Shqipëri. Arrit punën shkollor, cila pjesë duron më shumë? E prek me pak këtë çështjen e futbollistëve, të disiplinave të ndryshme, por le të themi pjesa tjetër, kush ka qenë më shumë që është afruar për pjekjes? Pjesa më e madhe po dyshim se mund sikur tha Leiliri janë qytetarë të thjeshtë, domthonë ato janë më të nishëm, janë sensibilizuar më shpejt. Por edhe bizneset nuk ka se kanë kanë gati, domthonë zakonisht kanë gjithmonë gati. Biles ka pas rastin kanë marrë në telefon, hajde të japim lek për këtë muaj, domthonë se kena disa biznese që kena bërë marrëveshje një X shumë në ofrojnë për çdo muaj, domthonjë, me në një muaj. Por kryesore janë normalisht qytetarët e thjeshtë. Si duket kjo edhe nga që e kanë përjetu në kohët komunizmit të varfnin, e kanë përjetuat që domthonjë me të mungu ushqimi, me të mungu shumë gjana, e ven vedin edhe herë në vendin që kanë ka ndikur, edhe kjo ka dalë për herë, domthonjë. I shtyrë me shumë.
Do doja të ndiqim një tjetër insert, janë disa foto që ne kemi marrë nga rrjetet sociale, kryesisht edhe i dhuro dashuri, përpjekje, patjetër që edhe futbollistët kanë qenë ato të cilët kanë hedhur, le të themi, statusin në rrjetet tyre sociale, do të ndjejmë në këtë moment dhe ne do të rikthehemi sërish. Solëm në insert sa foto të marra në rrjetet sociale edhe për të prekur pak të çështjen e lidhur që Facebookun mund të mos ta kemi vetëm për argëtim, për atë çfarë jemi mësuar gjatë gjithkohës të hedhim foto, të marrim pëlqim apo komente, por edhe si një nismë, sepse tek ju ka funksionuar më së miri në këtë aspekt e keni zgjuar nismën dhuro dashuri. Si është që një rrjet social që është le të themi më shumë për të argëtuar dhe të paktën është përdorur në këtë lloj mënyre të kthehet në një pikë referencë shumë të rëndësishme për të bërë bamirësi. Për shumë në faqen dhuro dashuri është diçka ndryshe, por në Facebook-un tim personal ndodh që një foto që nuk ka lidhje me bamirësinë mund të marrë shumë më tepër like dhe komente sesa një foto që hedh me bamirësi. Kjo lexon edhe atë pjesën që ti bëj për show, sepse ngaherë bëj shaka me njerëzit, me miqtë e them më të shumë merë, është çuditshme se merë më shumë like për shumë një foto të pi kafe, në një pjesë qetësie, se sa merë foto që këndi muar një familje, duke nëzira të aqë sa mundesh nga vështirësia.
Rrjetet sociale, më thënë, kam pasur dhe të mira dobit e veta, kanë dhe ato pjesën e vetë negative, dhe varet njeriu se si do të shfrytëzojë rrjetin social. Unë i kam vënë një kusht vetes time, që në rrjetin social dua të përhap vetëm energji pozitive. Ka momente që mërzitem shpesh, ka momente që si gjithkusht që i shikoj që shfryn nëpër statuse, do dëshiroja dhe unë, në ndaloj veten time për ta bërë këtë pjesë, sepse kam parë që nuk ka ndonjë dobi të madhe, përkundrazi, domethënë fillon dhe krijon një lloj virusi dhe gjithë njerëzit fillojnë dhe kanë gjetur shumë thjesht shajnë vendin, shajnë shqiptarët, shajnë njëri tjetrin, në fund fare jemi po të njëjtit njerëz. Momentin që prodhohet modeli pozitiv, kam parë domethënë që shumë njerëz i bashkangjiten modelit pozitiv dhe sot e fillojmë të paktën në nisma dhe në gjërat që kemi organizuar më parë, kemi qenë persona që kemi filluar me 50 kg, 100 kg në javë, kemi përfunduar nëse do të shikojmë në shtrirjen dhe në imitimin që kanë bërë shumë nisma për shkak të organizimeve të nismave tona më përpara, sot janë me ton ushqimet që shmëndahen nga nisma të ndryshme. Dhe kjo ka sjellë që një lloj sensibilizimi dhe rrjetet sociale në këtë rast përdoret pozitivisht. Do të dëshiroja që rrjetet sociale në këtë dorë kanë edhe portalet më tepër që fokusohen më shumë në një lloj forme në thonjza civilizimit të zhveshjes së këngëtarëve dhe më tepër domethënë like merr një këngëtar e cila normalisht kulmin e suksesit vetë ka pasi i hoqi gjithçka që ka të veshur në trup dhe kjo është kulmi i ignorancës për mendimin tim sepse në fund fare domethënë është diçka që i përket asaj. Mirë po, edhe portalet i përgjigjen kërkes ofertës, duke parë që aty janë klikimet më të mëdha. Janë skupet lajmet nga më të çuditshmet, lajmet e tradhtisë, lajmet e immoralitetit, lajmet të ndryshme, lajmet e vjedhjeve, lajmet problematikës, dhe dashje pa dashje kthehemi në një energji negative, duke e bërë anormale normale, dhe duke filluar të mësojmë veshët dhe sytë tanë me diçka e cila nuk ka qenë traditë e popullit tonë. Dhe në këtë lloj pike, kjo është edhe një nga ndikimet që indirekt shikojmë një lloj indiferencë jashtë masës, ku çdo njeri fillon të shef në mënyrën e shkurtër për të pasuruar, në mënyrën e parregullt në formën e pasurimit, shikojmë mënyra të qoftë edhe të rinis, që kemi raste të rinis për shkak të vajzave të ndryshme të gjitha që mundohen ta ndjekin karrierën e tyre jo në mënyrën e rregullt të meritokracisë, por nëpërmjet pamjes tyre fizike. Dhe kjo ka dëmtimet e veta për sa i përket rinisë. Jam thash e përsërita dhe më parë jam shumë i gëzuar që po shikoj tashmë rini masive sepse duke sigur ajo pjesa e heshtur nuk kishte si ditën pa, si duket janë këto mekanizmat e nismave të ndryshme, që janë rastet e nismave të bamirësisë, që kanë filluar domethënë ta shtojnë dhe për treguar që ky vend ka dhe energji pozitive, ka njerëz të mirë, të cilët sa më shumë ata po shtohen, po e shikojmë produktivitetin që ka më pak njerëz që janë më të paushqyer, sepse të themi drejtën ka edhe jeta ka filluar të cilë vështirësitë sa edhe për shkak të rregullimit dhe konturimit të pjesëve që më parë ka qenë energjia elektrike që deri diku në raste caktuara nuk paguaj, sot e gjitha paguan, janë kosto financiare të cilat familjet e varfra dhe shpresoj që edhe qeveria ta marrë sa më shpejt nismën që të paktën në një mas kilovatësh të jepet këtyre familjeve të jepet falas. Dhe kjo e gjitha do të arrij vetëm në rast se neve do të jemi bamirës, sepse ata kanë nuhatjen shumë më të zhvilluar se sa neve, politikanët flasë në përgjithësi, dhe ata do të shikojnë që në momentin që neve fillojmë dhe jemi shumë pranë njëri tjetrit, do të bëjmë që nesër pas nesër një votë mos shitet më për një thesë mielli, pasi ai njeriu nuk do të ketë më nevojë ta shikojë një herë në 4 vjet politikanin dhe t'ja marri atë për një thesë mielli t'i marri votën, po do ai nëse do të ushqehet me bamirësi nga vetë shoqëria, do të jetë më përgjegjës dhe njëkohësisht personi i cili dhuron do të jetë më kërkues ndaj qeverisë, pasi në radhë parë gishtin e kësaj gjendje ka drejtuar nga vetja dhe ka shumë më tepër moral për t'ia drejtuar dikujt tjetër dhe për të thënë un kaq bëra. Çfarë pata mundësi e bëra? Kjo është pjesë që ju takon juve. Shpesh neve gjithmonë fajin e lejmjet tim,
drejtojmë gishtin nga njëri tjetri, dhe në çdo moment që ne drejtojmë gishtin nga njëri tjetri, gjithmonë ngelet një fëmijë pa ushqyer, ngelet një nën, i cila lotët e saj i ka pafund për shkak se nuk është në gjendje për familjen e tyre, ka nevojë që në përgjithësi me familjet e tilla ne bëjmë edhe konsulta, pasi në përgjithësi varfëria nuk kanë dhe informacionin e duhur dhe shikojmë që familje në kulmet ekstreme të varfërisë kanë nga 6 fëmijë. Ata normalisht në këtë lloj pike duhet të jenë pak më të informuar për shkak të gjendjes së situatave që kanë dhe nuk munden që në një lloj pike të tillë ata të vazhdojnë në këtë lloj mundësie, sepse kjo çfarë sjell? Sjell që varfëria e tyre të jetë gjithmonë më ekstreme dhe shpesh ne përballemi që thonë në komente për shkakun që i kemi në rrjetet sociale që thonë, "Ok, varfër, po mirë ti bëhet si bëri 6 fëmijë." Ok, neve është ndeshur shpesh. E kanë vëritur e thon faktik faqja juaj. Është ndeshur. Ju desha ditë bënte 5 fëmijë, 6 fëmijë. Është ndeshur, por fakti është që ata janë në jetë tashmë. Dhe neve nuk mund të analizojmë gabimin në thonjza që ka bërë prindi, dhe neve të lejojmë tashmë me që prindi pas ka bërë këtë gabim, domethënë me fëmijët, neve të heshtim, të jemi indiferent dhe të themi i bëre, po vuaj tani. Në fund fare nuk po vuan prindi, por po vuan ato fëmijë të cilët nuk kanë asnjë lloj faji. Dhe në këtë lloj pike ne duhet të qëndrojmë gjithmonë pranë njëri tjetrit, dhe aq më tepër kur kemi të bëjmë me fëmijë të cilët pafajësia e tyre derisa të rriten është sa hyjnore, aq edhe njerëzore përballë. Nga ana tjetër, sa antipatike duket fakti që shohim që politikanët dhurojnë të paktën Shkodër kemi ndeshur shpesh këtë, që dhurojnë në festat e fund viti, dhurojnë me 3, 4 apo 5 media rreth e rrotull. Shiko, dhurimi në afate dhe në kohë caktuar, unë e urrej. Qofshin këto për Krishtlindje, qofshin për fund vit, qofshin dhe për Bajram. Arsyeja që unë e urrej është sepse njeriu nuk mund të jetë bamirës vetëm një kohë caktuar. Bamirësia është një diçka e vazhdueshme. Nga i herë këto shprejhjet të festave të caktuara për t'u gjendur pranë njeriut, unë e kam përshohën përgjësi dhe me shoqërinë shqiptare, i quaj si përkujtimore të vlerave që tashmë kanë humbur gjatë gjithë vitit dhe ne i përkujtojmë vetëm një herë në vit, si përshohën gjithë shoqërinë shqiptare që ndeshemi me lajme që ka keq trajtuar nënën, përfundon në Brazile, shumica ndahen për shkak të preferenca ndryshme të krijimit të familjeve të reja, duke humbur atë pjesën tradicionale, dhe nëna përfundon që nuk paguon dot ilaçet, nuk i dikuj ka fëmijët, dhe në fund fare paturpësia arrin që dalim me foto pastaj me nëna në Facebook apo i çojmë një lule, dhe 365 ditë të tjera ose 364 ditë të tjera, domethënë fillojnë pastaj dhe bëjnë një masakër indiferente duke vrarë ato ditë për ditë. Këto lloj rastesh, prandaj dhe këto lloj nismash janë shumë të suksesshme, sepse këto nuk kanë kohë vend caktuar që themi do bëjmë këtë. Përkundrazi, unë në momentet e festave të tilla kur shikoj një vrull të jashtëzakonshëm, ne bëjmë pushim. Dhe themi tani këto i takon. Ja, tani po i lëm radhën dhe për kur ata heshtin, ne rikthehemi prapë ajo varfëria jonë ekstreme, shkojmë prapë ato njerëz. Dhe po ti shikosh, paradoksi më i madh është që të gjithë institucionet, gjithë politikanët, nismat e tyre i kanë o të shtëpia të fëmijëve, o të azili bleqve, dhe mua ajo që më ka bërë përshtypje është për shkakun që të shtëpia e fëmisë në Tiranë, kam fol vetë me drejtoreshën, dhe shpjegon të thua, Liri tha, unë e kam tha plot, tha, me lodra, me ushqime, me gjithë, tha, ta hap, tha, ato, ta hap depon, tha, ato, janë mbushaj plot, sa rëzon, dhe unë dëturojnë, tha, filloj unë t'i duroj. Kjo nuk është rruga fikse që duhet ndiqet, ka fëmijë të tjerë jetim dhe prandaj janë këto halka transparente, maksimale në transparencës, ku ti nëse do dëshiron të dhurosh, nuk ke se të shkosh te shtëpia e fëmisë, ku deri diku domethënë shteti i ka mbyllur pak a shumë nevojat e tyre, por ti ke një shans të jashtëzakonshëm të shkosh në familje me varfëri ekstreme. Sot pam në Shkodër familje me fëmijë, vajzë të verbër, fëmijë që nuk kanë mundësi të ushqejnë, fëmijë që lutojnë, fëmijë që i gëzohen një topi, fëmijë që i gëzohen një moltoje, fëmijë që i gëzohen ushqimeve, që ai do të ketë paktën atë ndjen atë lloj sigurie. Por çfarë ndodh? Ky fëmijë kur rritet, në rast se shoqëria do të jetë indiferente, dashi pa dashi ai për të ushqyer dhe për të integruar do ndjeri rrugët nga më të ndryshme ku mund të jetë pre e krimit, e organizimit dhe është më ndryshe kur ti gjatë gjithë kohës si shoqëri ke afruar ti as gjithçka
dhe ai do ndihet më i dashur me ty, do ndihet më i përgjegjshëm me ty. Neve në nisma tona nuk shikojmë vetëm ushqimet, ku shikojmë familje me fëmijë, i japim atyre të gjithë artikujt shkollor, pasi vetëm investim që ata mund të bëhet që ajo familje të ringrehet është arsimimi i tyre. Dhe në momentin, prandaj thash edhe në fillim që bamirësia në vetvete nuk është thjesht vetëm një gest, është rregullimi i shoqërisë, është një shkollë në vetvete ku gjithë secili prej nesh, dhata që marrin, dhata që dhurojnë, edukojnë njëri tjetrin. Pash, le themi në rrjetet tuaja sociale, para pak ditësh, para pak kohësh, një familje e cilët një shtëpi nga fillimi deri në fund me kushtet, me gjitha pajisjet, sigurisht që këto janë të kushtueshme. Sa vështirë ka qenë? Ai ka qenë shumë e vështirë, por fal bizneseve në Tiranë, duke filluar që nga Sport Club Tirana, filluar pastaj me Pierre Cardin dhe shumë dikush mori përsipër inerte, dikush mori përsipër mobilimin, ishin mobilier që morën përsipër mobilimin e shtëpisë. Shikoj, fakti kur ti nis diçka për të bërë te bamirësia është nuk duhet të kesh frikë. Në fund fare, domethënë edhe në rast se kush është frika? Frika është se mos dështosh. Po në qoftë se ti ke përballë ke hallin e famës dhe dështimit, më mirë mos e bëj fare bamirësinë. Dhe në momentin që ti futesh dhe ma të shprehen ti për shkakun zakonisht që e kanë shqiptarët Zoti para edhe neve më pas, me besimin në Zot dhe me mënyrën e njerëzve, ti do ta kesh shansin që patjetër do të arrish qëllimin. Dhe fakti që neve arritëm që fëmijë që mësonin jashtë të kurionin me atyre kushtet që të mësonin brenda në shtëpi, që të fillojnë të konkurrojnë një lloj si fëmijët e tjerë në shkollë. Ajo është një formë integrimi ku nesër pas nesër dikush prej tyre mund të shohim, mund të zhvillohen talente, cilët mund të shërbejnë këtë vendin në mënyrë që nuk mund t'ia shërbejë dot një fëmijë llastuar i të pasurve, dhe ata nesër pas nesër mund të bëjnë një produkt pozitiv i shoqërisë. Prandaj dhe ngelem gjithmonë dhe them, bamirësia nuk është thjesht bamirësi, mbi të gjitha fillon me dashuri, fillon me shpirt, por është dhe shkollë, edukimi për gjithë njerëzit në këtë vend. Ardit, për shkakun nëse të paktën në shkollë, më që po prekim çdo ditë, nëse dikush dëshiron që të bëhet pjesë e përpjekjes, pjesë e nismave që ju keni ndërmarrë, si mund t'ju gjej, si mund t'ju kontaktoj? Patjetër, mekanizmi kryesor është Facebooku, domethënë që aty marrën më atë për informacionet, edhe rastet që kanë nevojë, po edhe donatorë. Tek adresa jote personale apo tek? Jo, te faqja e Facebookut, faqja përpjekje, më fal. Faqja përpjekje e Facebookut. Njëna pjesë e tjetër është momentin që ne dalim aty, publikohen fotot e antarëve të shoqatës tonë, kontaktojnë një kujshi, një mik, kontaktojnë edhe me djemt një pjesë që janë bord, një pjesë që janë antarë thjesht, domthonë. Kjo është forma më e zakonshme që kena pas. Cili është hapi që ti ke programuar i radhës apo familja e radhës, nëse le të themi për gjithë ato të cilët na ndjekin, dëshirojnë që të bëhen pjesë e këtij dhurimi? Projekti i parë që ne kemi në plan që fol me pak parë bile me Ilirin është për një familje që është tamam në kushte shumë të mjerueshme. Kanë një vajzë 15 vjeçë të verbën, kanë një... Në zonën? Zonën nga Posri, po i bie, nuk e se di tamam kështu. Po, në zonën e Posrisë. Kanë një nën të smur, shumë të smur, domethënë me smundje të keqe që vazhdimisht shkon në Tiranë e vjen. Është një djalë që kë kujdeset për nanën, për motrën, ka edhe gjyshen, janë kushte shumë dobta. Njët kena dëshiren, ose dëshiren i herë për herë, se mundësi nuk e kena me minimu pak ma te për dhe më nështë ava me arrullu pak shpin për arsy se janë në kushte kret mjerushme. Kjo është hapi radhës që përmenë përpjekje. Pra për gjitha të cilet kanë mundësi apo dëshirojnë në bëgjitha që të bashkëpunojnë, sigurisht në radhë parë bizneseve, do është edhe si shkak i mundësis më të madhe që kanë, por edhe i familjeve thjeshta, për një muar në këtë familje në Postrip, që arditje përmëndi fatkesisht për gjitha këto, jo vetëm kushtet e mirueshme, por edhe gjëndjet shëndesore që kanë. Ilir, për të përmbyllur, do doja edhe nga ju një apel, le themi një rang më gjërë, jo vetëm për shkak edhe të valve të televizionit Rozafa për hershme në
jo vetëm në qarkun e Shkodrës, rajonin e Lezhës dhe më gjerë, por edhe për gjithë ato cilët ndoshta na ndjekin edhe nëpërmjet rrjeteve sociale, sigurisht në YouTube-it. Jo, të vërë Rozafën e ndjek edhe nëpërmjet Tapcom-it në Tiranë, kështu që mos e nëvlesoni këtë pjesën e kësaj se Rozafa nuk ndjeket. Prandaj po them, në sot janë mënyra të ndryshme për ta ndjekur brenda dhe jashtë Shqipërisë. Ajo apeli që kam është që njerëzit në të bërit bamirësi do ndjehen në radhë parë më mirë, me vetët e tyre do ndjehen më mirë. Të bërit bamirësi do t'i bëj ata që të vlerësojnë gjithçka që kanë arritur në jetë. Të bërit bamirësi do t'i bëj që ata të rrisin fëmijë të edukuar me respekt ndaj prindërve. Të bërit bamirësi do t'i bëj njerëzit që të ndjehen një lumturi duke ndihmuar njerëz që nuk kanë asnjë lloj interesi ndaj tyre. Të bërit bamirësi është mënyra më e mirë nëse do të duam që këtë vend ta rregullojmë. Dhe pjesa tjetër është që të bërit bamirësi për ata të cilët besojnë Zot, e kanë mëse të qartë që të bërit bamirësi, do të thënë është një portat e parajsës, kështu që askush nuk i humbt pjesa e bamirësisë dhe sa më mirë të bëni, aq më mirë do të gjeni edhe tek njerëzit dhe i bëj apel gjithë bizneseve të Shkodrës. I bëj apel të gjithë njerëzve të Shkodrës thjesht, duke shfrytzuar valët e televizionit tuaj, që nëpërmjet shoqatës përpjekje, nëpërmjet Arditit, i cili normalisht mund ta ketë pak më të vështirë me ja bë këtë kërkesë bizneseve të Shkodrës, në Tiranë ka dalë turfi me këtë fies. Dhe themi që sinqerisht Shkodra nuk mund të ti humbi, dhe jam i bindur që nuk i ka humbur kur vlerat e bamirësisë, është një nga qytetet më mirëpritëse, më me tradita, dhe jam shumë i bindur që përpjekja, si që ka dhe vete emrin, do të arri, do më thënë që Shkodrën të bëj për vete, dhe njerëzit që do të ndimohen nga biznesën në Shkodrë dhe nga njerëzit që do të qëndrojnë pranë kësaj shoqate, duke ardhur edhe support edhe vetë neve nga Tirana, do të arrim që me Shkodrën të bëjmë vërtet mrekullira dhe për ta kthyer atë një nga qytetet më bamirëse në Shqipëri. Ju në Tiranë ose në rrethet tjera keni një synim qartë të ditëve vijuese ku do të jeni? Unë tashmë do të thënë mbaron aktiviteti me Shkodrën, të thash ka Vlora, është Fieri, është Durrësi shumë pranë, të ngritjes degëve Elbasani ka koqë, bën bamirësi dhe neve do të thënë kemi filluar ta kthejmë atë në një network, në një rrjet ku gjithë secili fton miq dhe shokët e vet dhe në momentin që ata provojnë ai krijon një network i tillë që ata të tjerë ftojnë dhe bamirësia fillon të kthehet në formë kapilare që përshtrihet në gjithë vendin. Mua sot më intereson Shkodra. Në një lloj bamirësie të këtij lloj sistemi transparent. Vetë mund t'i blejnë ushqimet, vetë mund t'i çojnë, nëse nuk duan t'i publikojnë fotot, mos t'i publikojnë fotot, vetëm ideja është që të ushqejnë të varfrit, sepse duke ushqyer të varfrit, në radhë parë vetë neve do ndihemi më mirë, duke menduar që kur shtrihemi në darkë, kemi arritur që dikë ta bëjnë flenjë një lloj si ne, duke ngopur edhe ato fëmijë të vegjël, të cilët neve i shkojmë në shtëpi dhe i gjejmë gjithmonë duke lutur. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio dhe uroj vërtet shumë e zemër që të keni sa më shumë sukses në këtë aspekt, sukses juaj duke u transformuar dhe duke qenë pikërisht një lumturi për një familje. Edhe ju ishit pjesë e suksesit sot, pasi na dhatë mundësinë që neve ta arrim ta përçëm edhe tek njerëzit. Ju faleminderoj shumë. Faleminderit shumë. Dashur miq dhe për gjithë ju që na ndiqni në rrjetet sociale, unë do doja shumë fakt që secili prej nesh bëj pjesë e kësaj nisme, nëse ju dëshironi vërtet që një gjest sado i vogël juaj të jetë bamirës, edhe për shkak të asaj çfarë varfëria ka kapluar, le të themi, në familje të ndryshme dhe në masa ekstreme, kryesisht në Shkodër, patjetër që jemi ndeshur me raste të ekstreme, unë do doja shumë që të bëheni pjesë e nismës përpjekje, gjeni jo vetëm në rrjetet sociale dhe në adresën personale të Ardit Bilanit, por nga ana tjetër edhe në faqen e përpjekjes. Ju mund bëni fare mirë nëpërmjet një mesazhi, përmendën edhe Iliri dhe Arditi, nëse doni që të jeni publik ose jo, sigurisht që të paktën nëpërmjet televizionit Rozafa do të keni gjatë gjithkohës vëmendje që nëse dëshironi që të përbëni lajm apo të jeni le të themi pjesë, nëse sigurisht ju intereson edhe pjesa që të jeni pjesë e publicitetit dhe kronikave televizive, është mundësia më mirë dhe le të themi ajo çfarë ne ofrojmë për çon pjesë e kësaj, dhe nga ana tjetër nëse ju nuk dëshironi që të jeni pjesë televizive, Arditi dhe gjithë koordinatorët, le të themi gjithë pjesa e përpjekjes ofrojnë këtë mundësi që bamirësia juaj të mbetet e fshehur dhe ajo çfarë ju dëshironi që transmetoni. Mjafton që të bëni bamirësi dhe që të jeni pranë këtyre familjeve, prandaj bizneseve, atyre të cilët kanë, atyre të cilët
Nuk kanë dhe nuk ju mbarohen, le të bashkohemi nismes përpjekje dhe dhuroj dashuri, në radhë partë dhurojmë dashuri dhe në radhë dytë dhurojmë së të pak mirëqenie dhe ushqim për këto familje cilët shpeshherë kanë zënë fatkesisht kronika televizive duke bërë apel. Nëse institucionet nga natyre nuk kanë këtë lloj përgjegjësie apo këtë lloj përgjegjshmërie që të reagojnë, le të reagojmë secili prej nesh. Prandaj edhe ky emision dhe kjo puntatë pasdites tuaj ju dedikuar pikërisht thjerrjes për çon pranë njerëzve të cilët kanë nevojë dhe mbi gjitha pranë natyrës të cilët vërtet meritojnë të jetojnë të paktën në kushtet më minimale dhe të kenë paktën ushqimin ajo e cila ju siguron natyrë jetese. Nëse na keni ndjekur, unë ju falenderoj. Nga ana tjetër, ju sugjeroj që të ndiqni edhe nëpërmjet YouTube-it dhe rrjeteve sociale pasdita juaj. Ju faleminderit dhe uroj që të keni një fundjavë të këndshme.